Qyle kja bere. Steniva. E ke të fitume. Si... Ti ku e ke? Unë qendër. Qendër kujt? Qendër, në qendër Shqipërisë. Në Kërthizë. Mu në mes. Qendër fermës i thuj. Ja falim fermës dhurat. Është i Se sapun. ka nevojë për Ja, dhuratat. në dilli? Jo, është i sapun. Mos të vanilje se ne mendojmë ndryshe. Ka qenë? Presim Romirin. Edhe pastaj le të filloj procesioni. Jo, pra jo mungon Soni. Mos bëni me hile. Me qa hile, s'ka hile. S'ka as me ta fry, as me ta... Sa unë mungon. Të pak s'kemi për të vrapuar, shyqyr. Po pra. Bilet do Jo, ecim po ma ideja është Romiri tha që nuk duhet ta lëshojmë pllakën nga dora, për Jo, asnjë more, arsye. asnjë. Po të Po shohësh. mirë, po fli gjumë, po e veci për Po barku. nuk duhet ta lërë, nuk duhet ta lëshojmë nga dora. Jo, nga dora. Dyllim E pra, ja ta dora. kuptojmë të Nga punë e dora. gjumës. Kjo Nuk duhet ta është lëshojmë. gjë tjetër e Jena rëndësishme. tha pra, po E bëjmë garën nesër mjes, po t'jetë kështu. Ç'a them unë e shkreta Moza? O Moza, ç'a të them ose Vesh kam na lidhet pa gjumë këto. Po pra ndau zotrin këtore keni gjetë juve të rrim zgjuar. Qa është kjo nata e Pashkëve? Unë thoja, më mirë pak më vonë. Ka ora 2 të fillon të kjo sfidë ishte mirë. Po se ku i ka pa në dy? Ja, jam mirë pa gjumë. O Romiri. Çfarë lajmesh na jep? Atëre, po. Do t'i merri me gjithë bazament, ë? Okej? I morëm. Po. Okej. Përveç rastit kur shkohet në tualet dhe ja le shokut apo shoqes, në të gjitha rastet e tjera, edhe kur ha, edhe kur fle, edhe kur bën lloj-lloj gjërash, nuk duhet ta ndani nga dora. Pra ha me dorën tjetër dhe nuk lëshohet nga dora. Nuk dha. Ja kam Pra, fal. nuk lëshohet në tavolinë. S'kam nevojë ta ndesi. No, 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 duhet ta mbash në dorë. Duhet ta mbash në dorë. Edhe kur fle, do flesh duke Ç'ke? nuk duhet lëshuar nga dora. Një pyetje. E pse kështu? Maro, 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 më fal. Një kjo. E dyta, jeleku nuk hiqet për asnjë arsye, për arsye të sponsorit. Domethënë, Se do na merrnim po. Po i thuj nuk ta jap fare se do ta vetëm mbaj nëse vetëm nëse nuk do, ku di unë e heq edhe. Jeleku A bën edhe një pyetje Romere kam? Ja, vetëm të mbaroj se Po, harroj fal, harroj ato okej, që më thove okej. pastaj. Tjetra, mund të ndodh që të ketë më shumë fitues se sa një. Të A, gjithë ato deshta të me. gjithë do ta përfitojnë. Bravo Naga! Bravo Naga. Dhe me qera, s'erdhi Soni, do t'i them prap nga fillimi. Jepi se i mbajmë mend ne dhe të ndihmojmë. Jo, jo, do t'ja them Soni, sepse sa Soni do thotë Po si pastaj isha kur e thua them. prap, po ne mbajmë mend ndërkohë mos i harrosh. Në ndërkohë, me qera fjala, mirë është të thuhet kjo sepse është një gjë shumë e madhe që E madhe, të madhe, kesh po. të marrësh 7000 euro dhe të të xerrohet fatura e energjisë elektrike, domethënë Po. Po, Super. është diçka e mirë për këtë Shtëpia jote nuk familje përdor lëshëm nga dora, sa. Shtëpia, mbasi Edhe fitoni kur këtë, thash. shtëpia jote nuk do përdori më korrent, po do përdori kështu panele fotovoltaike. Super. Dhe ai 7000 euro është i gati të mbulon gjithë jetën. Në vepër. Hajde ta shohim. Hop, hop. Hajde inshallah. Soni, Soni zemër, se ti s'ishe. Nuk duhet ta lëshosh nga dora. Përveç rastit të tualetit. Duhet ta mbash gjithmonë. Po po rrim tualet. Dhe E bëjmë me dhe edhe kur ha, edhe kur fle, Një orë, një orë, nuk duhet ta një orë lëshosh nga tjetër. dora. Tani. Agaj do t'i bjer, e para masi t'i ndezim gjithë, do t'i bjer gongut që ta dim se kur fillon gjëja. Një. Agaj do të thot emrin e atij që i fiket apo e lëshoi nga dora apo ku diun, do ta thot. Normal. Si te loja mos qesh. Po. Do të thënë, edhe në qoftë se jemi larg njëri tjetrit, do të Ne, ne, dëgjojmë që dëgjojmë. o filani u do, Faleminderit. kupton? Dhe çfarë të keni? Dëgjoj, të bëj një pyetje. Fermer, kujdes qirinjt. Me desh më ndrune për shembull me heq dhe me vesh prap kët. Me i dorë. Po si do heqësh? Ne do flejmë kështu pra. Ne do flejmë si që jemi. Lejohet me heq këtë? Po të heq kët pra që se lufta është vallë. E bën me në një mënyrë Brenda durri. circense. Kam një pyetje. Po, ndron, ndron. Qini xhipa. Kam një pyetje. Në qoftë se shoku që unë i dorëzoj për të ma ruajtur këtë gjë, gabimisht. Ta fik gabimisht. Gabimisht e fik, i bjen nga dora, po supozojmë një rast. Po. Çfarë ndodh? Do ta hapë shokun. Do të ndërhyja gaj dhe Se do duhet një besim i jashtëzakonshëm te personi që të mban do të ndërhyja gaj dhe Zgjidhi do shokët më të mirë se vetja, Do ta zgjidhja gaj këtë. Ja, pyetja radhës. Domethënë jemi ul në divan dhe unë e marr kështu. Po, Me shtet në me tokë. dorë. Me dorë, Veç do me s'do dorë. të me heq, po mund ta mbështes domethënë diku ose në tavolinë ose. Dora duhet të E, jetë dora mos duhet ta të jetë lëshosh nga dora. Dora jote energjia e Naga Solar. Prisni pak. Atëherë, Kishe në unë nuk po e gjupin se s'kam ndërmend të fles sot, S'ta ndezim. kështu që Kush do t'i ndezi? T'i ndezim gjithë? ndizini të gjithë. S'ka nevojë kështu? Hajde ndezi të përpara. Një gjë, një gjë është, një gjë është pak po e sigurt, pa e ndezur të gjithë nuk bie gongu. A, pa e ndezur të gjithë nuk bie Jo. gongu. Faleminderit. Po këtë me desh me bo me çakmak poshtë. a, Po. Bismillah. A mund ta nisim? Po mundesh, Fitore inshallah. Kena pi një puro tash. mundesh. Si kërciti ky sot. Ky sugjerimi i Visit është shumë i mirë, vetëm kujdes, vetëm kujdes se kur e bë atë lloj filmi të fiket Je me qiriu. bo ke ke këto ke. Po ky Kjo është me çfarë sa shpejt po fiket. Filmi që me i pik Ah, Edhe me një. Jo, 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 mos u ngatro me qiriun e tjetrit. Maj qiriun tat, lutem. Mos u ngatro me Okej, qiriun e u njërit. ndezën të gjithë. Po me bo me Do të çakmak presim poshtë. gongun. No. E, shife çfarë po ndodh këtu. Me bo me çakmak poshtë këtë me shkriqin me të njët këtu. Shumë është zemër. Duhet presim gongun. O, Jo. prisni. Do ta presim apo mund të Tu vazhdojmë? pra, që të filloj. Po mirë, fol çik më mirë ti. Jeni shumë sensitiv. Zakonisht do vejmë qiriun që të kujdeset për ne, ne do kujdesemi për Po qiriun. dëgjoj kur the zogu. Qyqa. Unë zogut si them, Që a ka një zogut. çik qiri delikat, ë? Por është në formën e logos së Naga Solar. Kujdes. Sa aromë mirë? Do na kënaqi. Crunchy. Ka dhe kanel po më. Edhe karafil paska. Karafil. S'ka sigurim, ku dena me ne. Të I doni. biesh aga. Violinës. Dëgjoj, lëvizni dhe kur ti bjer gongu agajt, ec, Po? ec, lëvizni, lëvizni. Pse s'të bie gongu more aga? Procesioni filloi. Si ja, Kjo si qeka janë qeka. Ameno. Na na na. Na na na. Hajde në një ta pim një puro. E, di me... Që ka fitili trash, mirë. Seriozisht se kaq? Si për vete mu, si për veten tonë? Qesh, mi qesh. Vetëm ki kujdes të si për të qeshur. edhe mos të shtitesh. Fik qiriun. Fik zombi. Shife si duke si zombi. Po ti pse e zbrapsh? Se ka erë. Qa thu ti me? Po pse era s'vjen nga ne, ë? Te Po e mbroj. Ma fika. Më shumë bile. Se koktejl bjet, ble tjetër. Jepini se dhe pak arritëm. Mos e lësho. Vetëm mos djegim rrobat. Më vjen keq sot s'më keni. Si duash. Kemi njëri tjetrin. E ça bë më këte kollitesh ti? U më fal. Tre sfida brenda një dite, vallai se kështu bëna ja. Ku njëra ishte sa për tre. Basketbolli. Jo, unë jam e kënaqur. Sa ishe katër skuadra, a? Mm. Po mirë, jam e kënaqur. Për faktin që s'kam luajt kurrë basketboll, dhe mora vendin e dytë jam rregull. E nuk ishim larg se seti i parë, ë? Me 18-20 kemi fitu. Jo keq. Unë kisha problem sepse sepse basketbolli do s'do ti e ka atë kontakti fizik. Luftën trup me trup. Dhe unë trup me trup unë bëja vetëm me Henrin. Kur më afrohej po. Sonin, kisha merak edhe sikur të kërceja, do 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 t'i bija. Do me bryl. Do t'i bija me bryl. Unë ju përplasa 2-3 herë çunave. Aty ishte Po rrezikojmë goxha këtu, ë? Neve më neve. Që? Neve i mbytëm. I bëmë ca kushe, i bëmë. Po unë plagosa Bujo edhe u mërzita edhe nuk kisha kështu pastaj frikë që të sulmoja. Më tha, më tha, sa erdha. Më futi gishtin në sy ajo, më tha. Një vazhdo muhabetin. Pa, tha, pse pse s'thu, tha, më vjen keq, ose si je, tha. E, sa di model. A të vrau me... Se donte, thashë, apo aksidentalisht? Jo, jo, jo aksidentalisht. Po, tashmë si je, je mirë. Po, ha, për që do i thashë, më hik. Kot, thuj ti... Kostana, rregullo mikrofonin. Bo, bo, si do e rregullosh me Kostana? Po ti mos i maj sytë e qiriu, më bro. Pse? Po pse i maj? Më pëlqen. A, të pëlqen. Thashë se po e shef, po e shef mos të fiket. Jo, s'fiket. Se gjithë tjerë, e di se janë fiksu gjithë të pak, kështu. Kallat, kallat. Po një rrugë Italie e fitum ne gjithsesi. Jena po, pse mos ta fitojmë dhe një... Ta fitojmë dhe një panel solar, pse jo? Mirë, unë thashë që kisha për të thënë. Në shpirt? Unë e thashë që kisha për të thënë. Hajde të ndihmoj unë. Bravo. Është e jona pra i ka, ne i kemi këtu o moza. Solaret. Dëgjon Sonin? Ne pse po e shofim, thot. Qiriun, teksa digjet. O, Soni! Oh. Me salcice speciale. Nuk shkon, nuk shkon ma si. Ti do që ta heqësh? Kujdes, kujdes. Ah, okej, pështu. Prit. O Soni! Prit të sjell akullin. Jo, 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 jo. Vanessa, nuk e dua akullin. E kam nevojë. Faleminderit. Kujdes, veç kujdes. E do këtë sipër? Mm? Këtë? Jo? Jo, jo. Jo, se jam, jam i veshur. Ore, kush vajti sot te stallat? Hajde, hajde të gatuajmë, të ndihmojmë njëra tjetrën. Dua të fitoj këtë. Mirë, nuk do e humbim duke e bërë këtë gjënë. Po dua të rri kështu, që ta fitoj. Drekën e ki pas ti. Po s'do rrish dot ashtu. Do rri? Po, s'njeh ti mua. 12 orë? 12 orë. Drekën. Jo, je të kam thonë drekën e ke ti për ditë, ma pyte kështu, vetëm i po ditë gatove për ditë. Bravo. Avash, avash, përshtyr. Zotrit. Po, po të jetë për këtë gjatësi, na takon gjithëve që të marrim nga një panel. Po ç'është ishte kushti kujt i shkrinte i pari, apo ça? Ku di gjë unë, s'u mor vesh ku ti i digjet. Se kuptova në fakt kush fiton. Po s'e mora vesh si Kujt i fiket i fundit, kuptova unë. Po, po jam u dogj mua i pari qiriu, ça t'i bëj unë? Ti e fiton. Pse e fiton kush i shkrihet i pari? Kush e djeg i pari. Oh? Po, deri në fund. Pa e fikur. Ah! Tash idealja kishte kanë me myll këtë derën. Jo, jo. E, po më kam hall korrentin. Po jo më qa avash? Ka nevojë dhe për oksigjen. Po s'do aq shumë kohë kjo. Hmm? Hmm? Nuk më duket sikur do shumë kohë. Don, don, si jo. Është alamet qirit. Duket kështu i vogël, por është kompakt. Prandaj pra i fundit, jo i pari. Duhet kështu bashkëpunim. E, kala. Unë pikon shumë. A ti fusit fik.